të lashët mes shifteve, shpesher nuk marin fund vetëm me shkurorzim. Shumë nga ta vazhdojnë të kjenë probleme me ish partnerët e tyre, të cilët nuk arrin të pranojnë darjen. Jo rallëherë ndodhejnë raset të tila, në të cilat përfshien edhe mërgjimtarët. Kështu ka ndodhur së fundmi në Pej, por këtë herë është një rast jo fort i zakonshëm. Burimet e sinjalit nga prokuroria kanë bërë me dije se një 60 vjeçar ka kërkuar ndihmën e policisë për shkak të telasheve që ia ka shkaktuar ish bashkëshortja e tij zvicerane, me të cilën ka jetuar në Zvicër kohë më parë, derisa ia ndar. Raportohet se para dy ditësh e dyshuara ka marrë rrugën për Kosovë dhe kishte shkuar në shtëpinë e viktimës, në rrugën e Vilsonit në Pej, për t'u takuar me ish burrin për arsye akoma të panjohura. Sherri plasi aty dhe vazhdoi edhe gjatë ditës së djeshme, kur e mori një veturë nga oborri i shtëpisë ish burrit dhe u largua për t'u kthyer sërish më pas. Kësaj radhe ajo dyshohet se e ka sulmuar gruan me të cilën është martuar ish burri i saj. Kjo nuk është hera e parë që zvicrania ka shkuar në shtëpinë e ish burrit të saj në Pej, por deri më tash nuk është raportuar asnjë incident. Të njëjtat burime thonë se si rasti i fundit i ka shtyer viktima që të parandalojnë ndonjë të keqe më të madhe, duke e denoncuar të dyshuarën në polici. Si rezultat i raportimit, njësit policore kanë intervenuar dhe e kanë shoqëruar në stacion policor për intervistim. Ndaj saj është nxjerr akt vendim për ndalim prej 48 orësh dhe iniciimin e rastit për veprat sulm dhe asgjësim apo dëmtimi pasurisë.